أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وصلى الله وسلم وبارك على رسولنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر. Falënderimet i takojnë vetëm Allahut fuqiplot, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të dërguarin e tij Muhammedin alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij të pasër dhe të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që ndjekin dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Allahu me madhninë e vet në librin e tij famëlart urnon e thot: "Wa in ta'uddu ni'mat Allahi la tuhsuha." Nëse do të mundoheni ti numëroni mirësitë Allahut subhanahu wa ta'ala, ju nuk do të keni mundësi ti përfshini ato me atë numërimin tuaj. Kurse si nuk mund ta di robi se sa të shumta janë mirësitë Allahut subhanahu wa ta'ala. Shiko rreth teje edhe do të shohësh se sa të shumta janë ato. Sa të ka begatu Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe njëra dhe më madhja është begatia dhe mirësia e besimit. E lusim Allahu subhanahu wa ta'ala që me këtë mirësi të na gjejë dhe vdekja. Pra të shumta, shneti me janë, kome dur, sytë, shiko trupin tatë, wa fi enfusikum e fela të bësirun, edhe në trupin tuj, shikoni me ditoni, a nuk po keni mundësi me pa? Pra, mirësi të shumta, po si është puna e robit me këto mirësi, qarë duhet boj a i? Edhe për këtë kemi mbledhur disa gjëra rrëth falenderimit. Shejtani mallkum, kur e mori vesh vlerën e falenderimit, njëra prej gjërave që ai tha për njerëzit, për humbjen që do u bëj ai atyre, thot, edhe nuk do t'i gjesh pjesën më të madhe të tyre falenderus. Pra po i thonë të Zotit të gjithësis. Pra shejtani munohet që robin ta devijoj dhe ta bëj mos falenderus, ta bëj mos mirënjohës. Edhe kjo është nga cilësitë e shejtanit, mirësitë e shumta, të cilat kanë nevojë për shumë e shumë falënderim. Çfarë është falënderimi? Është që ti t'ja njohësh, t'ja dish atë mirësi, t'ja atribosh atit që ta ka dhënë, t'ja njohësh atit. Falënderimi është që ta njohësh me zemrën tate, e ta shprehësh me gojën tate, edhe gjithashtu me veprën dhe punën tënde. Pra, kur robi e pranon mirësinë Allahut subhanahu wa ta'ala me zemrën e ti, i dashmion sallallahu aleyhi wa sallam, një ditë prej ditësh kur i ishte me sahabët dhe ra shi, thot, janë bo prej robëve besimtar, falenderus
dhe mohus, sepse ai i cili thot, neve na rashiu me mirësinë Allahut subhanahu wa ta'ala, është prej falënderuesve, dhe ai i cili ja atribon gjërave tjera, atëhera e ka mohua të mirësinë Allahut subhanahu wa ta'ala. Me fol, me shpreh, me përmend mirësinë që të ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu në Kur'an e urdhënon të dërgumin e ti, wa emma bi ni'meti rabbike fa hadith, dhe për mirësinë Allahu subhanahu wa ta'ala që të ka dhënë, flit për mirësinë e besimit, flit për mirësinë që të ka dhënë Allahu subhanahu wa ta'ala, pa u bo mendje madh, pa u krenu, pa u lavdëru para tjerve, por se gjithni duke e njoh mirësinë Allahut, duke ja atribu ati këtë gjë. Një ditë për ditësh, i dashmion sallallahu alaihi wasallam, pa një burr i cili ishte i pa rregullu, i pa laj, i pa shpla, me flokt pa kreh, dhe i thot profeti sallallahu alaihi wasallam, a nuk të ka begatu Allahu subhanahu wa ta'ala, a nuk të ka dhënë ty mirësi? Thot po, pa tjetër. Thot po, Allahu subhanahu wa ta'ala dënë që ta shikoj ate gjurëmën e mirësis ke robi i ti. Pra do ta shikoj Allahu të ka begatu, të ka dhënë mirësi. Atëhere jetoj ate duke e falëndëru dhe kursesi duke qenë prej mendje mdhejve e duke i shitur mend të tjerve. Gjithashtu, mirësin me përdor, me harxhu aty ku kënaqet Allahu subhanahu wa ta'ala. Nuk ta ka dhon Allahu shnetin me shkue me bozina, me boj imoralitet. Nuk ta ka dhon Allahu ty fuqin me shkue me raf me vra njerëzit, me dhunu njerëzit. Nuk ta ka dhon ty Allahu pushtetin me shku me i mor hakun atyne pa drejtësisht. Nuk ta ka dhon Allahu subhanahu ta'ala lekun me shku me harxhu në bigjoz, e në drog, e në flisina, e në duhan, e në gjona tjera. Nuk ta ka dhon Allahu këtë lek me shku me harxhu ti ke harami, por se ta ka dhon këtë lek që ti ta harxhosh ke mirësia. Prandaj, ai i cili jep ushqen qofti kafshat me fut në gojnë e gruzvet, e ka qujtë profeti sallallahu alaihi wasallam sadaka, dhe sadakaja më e mirë është ajo e cila, ajo lek që ti e shpenzon ke familja jote. Allahu me madhnin e vet e urdhënon familjen e Davudit që të falenderoj, wa'malu ale Davude shukra, dhe punoni, falenderoni Allahun subhanahu wa ta'ala për mirësit që ju ka dhonë. Në librin e ti famlart, Allahu subhanahu wa ta'ala përmend shumë mirësi që e kishtë dhonë familjes Davudit a.s. Davudit dhe Sulejmanit. Davudit i kishtë dhonë mundësin që të komandonte, punon të hekrin, e Sulejmani, pushteti, e folmja kafshme, gjuha e kafshve, dhe i urdhëroj që për këto mirësi ka që të mdoja që i kishtë dhonë, të punojnë dhe të falenderojnë ato. Falenderimi është një veçori, një sifat për sifatet e të Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu nuk ka nevoj që ti bosh në gjos, ka nevoj për ne Allahu edhe të falenderoj ty. Por se Allahu me madhnin e vetë, sa pak punon robi për një dit agjenimi, një dit e shkurten të falë ty gjunahet e dy viteve, në qoftë se ti jep pak, jep i sadaka, i gjond vogël, Allahu me madhnin e vetë e mirëmanete, e rritë, deri sa ta gjejë robi ditë në kiametit si malet, pra një sadakat vogël, duke e majtë Allahu subhanahu wa ta'ala, duke e apranu robi ti, bëhet aj që madhe, sa që habitet robi ditë në kiametit, kur shikon të sevabe ka që mdoja, dhe ka siel i dashmion, sallallahu aleyhi wa sallam, një shembul, ashtu si puna e mëzit, dvogël, që e mërë në shpi, e manë, e ushjenë, edhe e rritë dhe i sa të bohët kalj i madhë. Pra, gjoja e vogël, shkon ka Allahu subhanahu wa ta'ala, edhe kur ta këthen ty ditë në kiametit, e shikon dhe e gjenë ate, se vape të mdhaja. Allahu subhanahu wa ta'ala nuk ja humb robit ate punën e mirë, por se për kundrazi, për pak gjo të cilën e bon robi, ajte jep ty shumë. Shikoj mirësit,
shikoj nimetet dhe krahasoje me veprën dhe punën që bën robi prej veprave të mira, prej urdhëresave që ka urdhëru Allahu subhanahu wa ta'ala, do të shikoj se sa shumë borxhli do të jetë. Falënderimi ka qenë një vepër e profetëve, ata të cilët janë shëmbulltyra jonë, ata të cilët ne i marim për shembull në jetën tonë. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala për Nuhun alayhi salam, innahu kana abdan shakura, me të vërtet ai ishte një rob falëndërues. Dhe për Ibrahimin alayhi salam thot shakiran li an'umi, jo thjesht falënderim i pakët, po jo se ishte shumë falëndërues Ibrahimi. I dashmion Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, unë grinte të falte namaz natë deri sa ju enqin këmbët. I thot nana e besimtarve, Aisha radiallahu anha, po pse e lodh, pse e muno vetën tate ka i shumë, edhe ty Allahu ti ka falë gjunahet, qka kanë kaluat, qarë do të vinë. I thot i dashmion sallallahu alaihi wasallam, e fela e kunu abden shekura, a pse mos t'jem unë një robë falenderuas. Pra ndaj, gjithë to sifate i lipset robit që me qenë, me marë për tyne, me u bo për atyre njerëzve. Qarë mjërësish ka falenderimi, qëfar në sjell neve falenderimi? Dije vlajim sa falenderimi ashtë prej veprave të besimtarve. Thot i dashmion sallallahu aleyhi wasallam, ajëbën li emril mu'min, inna mrahu kullahu lehu khajr, walejse dhalika illa lil mu'min. Ashtë e çuditshme puna e besimtarit, e gjithë që është ja ti, e gjithë puna e ti është mirësi, është hajër, edhe kjo nuk është vetëm se për ka, për besimtarin. I nësabet husërra, shëkere e fekene hajren le, nëse Allahu je pa ti mirësi, falenderon dhe kjo është më e mirë për te. Wa i nësabet hudërra, sabere e fekene hajren le, e nëse ate i bin një bela, i bin një sprov, duron, edhe kjo është më e mirë për te. Me falënderim përfitohet kënaqësia Allahut subhanahu wa ta'ala, wa in tashkuru yardahu lakum, edhe nëse ju falënderoni, Allahu kënaqet me këtë vepër për jush. Pra nëse robi don që ta fitoj kënaqësinë Allahut subhanahu wa ta'ala, atëherë le të falënderoj shumë. Gjithashtu falënderimi largon dënimin Allahut subhanahu wa ta'ala, si kur se transmeton në komentin e fjales Allahut subhanahu wa ta'ala, imam Taberiu transmeton nga Katade, se ka thonë për fjallën Allahut subhanahu wa ta'ala, ma je faalu Allahu bi adhabikum in shakartum wa amantum, dënimi largohet me falënderim. Largimi i dënimit, dënimi largohet me falënderim dhe besim. Falënderimi, vllajim, është shkak që ty të shtohen mirësit, të shtohen nimetet e Allahut subhanahu wa ta'ala. Wa idh ta'adhana rabbukum, kur Allahu subhanahu wa ta'ala i njoftoi, ju lajmëroi, la in shakartum la azidannakum, kjo form është form betuese, betohet pra Allahu subhanahu wa ta'ala, nëse ju falenderoni, do t'ju ashtoj atë. Do t'i shtoj Allahu subhanahu wa ta'ala mirësit. Nëse sa më shumë të falenderosh, aq më shumë do t'i japi Allahu subhanahu wa ta'ala. Prandaj kanë thënë të parët e mirë, mirësit, nimetet e Allahut subhanahu wa ta'ala janë si puna asaj kafshës egër, edhe lidhja, prangosja tyne bëhet me falenderim. Pra nëse do t'i rush mirësit që t'i jep Allahu subhanahu wa ta'ala, robit i lipset sa më shumë me falenderu Allahun subhanahu wa ta'ala. Shpërblimi i madh ditën e kiametit, Allahu me madhninë vet thot: "Wa sayajzillahu ash-shakirin." Allahu do t'i shpërblej falënderuesit. Pra në dynjë, me rujtjen e mirësive, me shtimin e tyne, me largimin e dënimit, edhe në ditën e kiametit me mirësi të shumta. Mirë po, çfarë ndodh me të kundërtën? Nëse robi i mohon mirësit, nuk i njeh ato, e shpërdoron mirësinë e Allahut subhanahu wa ta'ala tek ato punë të cilat nuk kënaqet Allahu subhanahu wa ta'ala.
sa i një njerëzit, a thot, s'kam qatë bëj, shneti, kthehet, jo kanceri, jo smundja, jo gjona tjera, e ka shikimin e fort, i dopsot, e ka fuqin, i dopsot, i bi, e ka leku, jeta nuk vazhdon, vaj, nuk vazhdon vetëm në mënyrë, atëherë kthehet edhe bëhet pishmon. Pse, a do me i rujt, mirësin Allah subhanahu wa ta'ala, atëherë falendera. Një ditë prej ditësh, ishin disa nxënës me profesorin e tyre. Edhe kur ndaloi Ania, ai u hudh nga Ania. Plak, burr i madh. U hudh, u habit nxënësit. Si është puna e kësaj? I thot, këto gjymtyr i kena rujt mrini, nuk i kena çun haram, edhe na i rujti neve Allahu subhanahu wa taala në pleqni. Prandaj, është rujtje. Edhe kjo është mos harxhi, mos shpërdorimi i mirësive në harame. Ash kak i rujtjes së tyne, pose po nuk neglizhove me shnetin tat, me trupin tat, tashti sa je në rini, sa tani sa je i fort, atëherë do ta tarujë Allahu subhanahu wa taala në pleqni. Tha me kundërta, çarnod me robin, nëse ai mohon, mohon mirësit, nuk po themi me bë kufër, po me mohu mirësit Allahu subhanahu wa taala, është betu Allahu që nëse falenderon do të ashtoj, por sa është betu dhe nëse ti mohon, i mohon mirësit e Allahu subhanahu wa ta'ala, i shpërdëron ato në atë të cilën zemrohet Allahu subhanahu wa ta'ala, thot inna adhabi le shedid, me të vërtet, dënimi im është i ashpër. Allahu me madhnin e vetë, në shembujt e shumë që ka përmendur në Kur'anin familjart, tregon rastin e i vendi, një fshati, Darabë Allahu me thelen, karjeten, amina. Ka sjell Allahu subhanahu wa ta'ala, shembulin e një veni, një fshati, më siguri, më qetësi, më rehati, mutme inne, jetiha rizkoha rëgadem min kulli me kan, i vinte asaj, furnizimi Allahut, nga gjdo ven, po qarë boni kë ven, qfarë bon këto njerëzit, fe keferat bi enumillah, dhe i mohun mirësit e Allahut subhanahu wa ta'ala, fa dhaqaha Allahu libas al-ju'i wal-khawf, dhe Allahu subhanahu wa ta'ala i bëri ata të shijojnë urin, masi ishin gopur, të shijojnë frikën, masi ishin të sigurt. Prandaj, nëse robin e shikon duke u largu, duke i mohu mirësit e Allahut subhanahu wa ta'ala, atëherë kjo është një shenjë e mirë, një shenjë shumë e keqe, ku pritet të zbresi dënimi Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu me madhin e vet na rujt, wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruh. Alhamdulillahi wa kafa was salatu was salamu ala nabiyhi al-mustafa salawatullahi wa salamuhu alayhi. E si me qenë robi për i falenderusve? Qëfar duhet me bo robi që me qenë për i falenderusve? Njëra për gjarave është me falenderu njerëzit. Njerëzit. Nëse dikushi ka boj i mirësi, ora të ka thoni fjalët mirë, të ka thoni busqeshje, të ka lecu krahët, të ka mësu i gjo, të ka mësu me falë në mazin, në është të ka mësu me lecu kuranin, në është të ka thonë o bo shkak, që ti dvish në gjami, ka boj pun, ka heqi halt, ka heqi siklet, me falenderu, sepse a i cili nuk i falenderon njerëzit, nuk e ka falenderu Allahun subhanahu wa ta'ala, si kurse transmitohet në hadithin e sakt nga profetit sallallahu aleyhi wa sallam, me lem jeshkurin nas, lem jeshkurin lah, a i cili nuk i falenderon njerëzit, nuk e ka falenderu Allahun subhanahu wa ta'ala. Falenderimin fillim dhe në fund i takon Allahu subhanahu wa ta'ala për çdo gjë. Mirë po Allahu e bën ndonjërin prej nesh sebeb, shkak për një mirësi që ta marrë vllai i tij musliman. Prandaj me ja njoh, mos më hudh maskrave mirësin, mos më shkel me kom mirësin, mos më u bë prej mohuzve, se noshta Allahu subhanahu wa ta'ala do të privoj nga ajo mirësi, noshta ty do të bëhet haram ajo që ke përfituar prej atij vllai. Allahu me madhninë e vetë në rujt. Gjithashtu, duke meditu, duke pa mirësi dhe Allahu subhanahu wa ta'ala, kalon pra në njonit, i cili është i pala, i vjenera,
fukara, sakat, i coptum, i smum. Thuj me vetën tate, elhamdulillah që nuk më ka sprovu Allahu, mos e shif me përbuzje, se në është anesër pas nesër mund t'i eshti si puna atit. Pra shikoj mirësinë Allahu subhanahu wa ta'ala, hecën me kom të tuja, falenderoja Allahu subhanahu wa ta'ala, vjen gjami, falenderoja Allahu subhanahu wa ta'ala, se mund t'ishe rrugvët, duke flejt rrugvët, falenderoja Allahu subhanahu wa ta'ala, e ke i qap buke me hangër më shpi, falenderoja Allahu subhanahu wa ta'ala, se shumë nuk kanë, e ke i shpiku me fut kaptinën, me fut kokën, atër falenderoja Allahu subhanahu wa ta'ala, sa është mirësi, për çdo gjë, ke i shokt mirë, i cili të nxit për punë të hajrit, falenderoja Allahu subhanahu wa ta'ala, pra me i pa mirësit që ti ka dhonë Allahu, me i njohët ato dhe me falenderu Allahu subhanahu wa ta'ala, me meditu rrëth tyne. Allahu me madhnin e vetë, ju kanë zjerë juve, prej barqeve të nona, nuk dishi gjë, ju dha juve në vigjimin, ju dha juve shikimin, ju dha juve zemrën, që ju të falenderoni, Allahun subhanahu wa ta'ala, me devoqëmëri, me bindje ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala, mos me i qu mirësit e Allahut subhanahu wa ta'ala, aty ku a i të ka ndalu prej tyne, me qeni knaq me atë që të ka dhonë Allahut subhanahu wa ta'ala. Habite, shiko njerëzit, ore të ka dhonë Allahu i mirësi, mos rritu anku, mos rritu u qa, po thuj elhamdulillah, falendera Allahun, pak a shumë me qenë, sa do tjeta jo, thuj elhamdulillah se tjetëri nështë a nuk ka, falenderoja Allahun subhanahu wa ta'ala, dikush i mori i mirësi, dikush i të dha, Allahu i dha i mirësi, falenderoja Allahun dhe mos u bas haset qime, pas haset, pse kjo më shumë a i më pake, pse kjo mori, pse a i smori, pse kjo pata a i spat, mos me u borë obi haset qip, po me thonë elhamdulillah, se kur falenderoja Allahun, kur të bohet qefi, që Allah i ka dhonë vlajtat një mirësi, dhije se Allah ka për ta shpërbly, në është ta ka për dhonë edhe ty më shumë, pra ndaj robi me falenderu, me falë namazin e duhas, mbas lindjes e djelit, me kur tjep Allah unaj mirësi, me i bo dy seshde për Allah unë subhanahu wa ta'ala, me ullë kokën më seshde, në shenjë falenderimin dhe Allah unë subhanahu wa ta'ala, ka qeni dashmion sallallahu alaihi wasallam, kur i vinte në i mirësi, në i lajmi mirë, në i diçka, bon të seshda Allahut subhanahu wa ta'ala në shenjë falenderimi. Edhe një gjë të fundit dhe me këtë e mylli me lejnë Allahut subhanahu wa ta'ala, leta di robi, se shneti, mirësit, kur i ka robi dhe falenderon Allahut subhanahu wa ta'ala, ashtë ma e mirë se sa kur ka sprova edhe bëndurim. A i cili ka mirësi, i ka dhonë Allahu mirësi, atëherë ka mundësi me shfrytzu, ke lek, ke mundësi me dhonë sadaka, ke shnet, ke mundësi me bëj ibadet. Kurse, kur nuk i ke këto gjona, do morë shpërblimin e durimit, ama në është a dikushi, do me lexu Kur'anin e se lexo, në është a do me falë namaz natë e se falë dot, në është a shikoj të vëbeg një po, a i vetë është halëgji, pranaj, me falenderu, me i kërku Allahut subhanahu wa ta'ala për i mirësive dynjas, edhe të ahiretit, me i kërku Allahut subhanahu wa ta'ala të na i largoj neve sprovat, me i kërku Allahut subhanahu wa ta'ala që të na boj neve prej falenderuzve, dhe ka qenë prej duas profetit sallallahu alaihi wasallam, Allahumma a'inni ala ta'atik, i kërkon të profetit sallallahu alaihi wasallam, Allahut subhanahu ta'ala që të ndihmonte në adhurim, në falenderim, edhe në adhurimin e mirë, prandaj, robit falenderoj, ti kërkoj Allahut, ti lutet Allahut subhanahu wa ta'ala, ti shikoj mirësit Allahut subhanahu wa ta'ala, mos të bohet më huës. Ala inna khejrë el kelam, wa eblagan nidham kelamullahi il melik il aziz il allam, kema kala Allahu subhanahu wa ta'ala, wa idha kurje el Kur'anu, festemi'u lehu, wa ansitu la'allekum të dhkurun, wa le dhikrullahi ekber, wa Allahu ja'lamu ma tasna'un, wa aqimis salah. La ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah.